Jeni në Radio Travel dhe Premium Channel dhe bashk me Matien dhe Marcelin dhe Inën dhe kundën tonë të vërtimit, po shkojmë për në Madrid, por është momenti të shkëputemi pak dhe të bashkohet në bordin tonë një njëri tepër i veçantë dhe një mik unë i ri. Pra ai është Sotir Qiriazi, i cili është një pjesëmarrës i rregullt i maratonës shqiptare që dëgjojmë të maratonës së Tiranës, që të gjithë dimë që është një ndër eventet tashmë më të rëndësishme dhe të flasim pak mbi të, po edhe me atë që ka marrë pjesë. Zoti Sotir, mirëmëngjes dhe faleminderit që jeni bashkuar me ne. Mirëmëngjes. Së pari ju falenderoj që ju të ri, të mirë, më frisni mua një djalosh 67 vjeçar, edhe aq më tepër me një studio spektakolare e papresueshme për Shqipërinë. Shumë bukur, faleminderit. Si gjithë studiot të tjerë në Shqipëri, që kanë një lëvizje avangardiste fuqishme në media dhe në shkollë. Shumë faleminderit. Ju falenderoj shumë, falenderoj edhe të gjithë ato që kanë bërë këtë, edhe pronarin, presidentin që është, dhe jam i gatshëm që të flasim thjesht. Është kënaqësi tani. Patjetër, për thjesht jemi, miqësisht. Po, miqësisht. Tani ta nisim ju, jeni 77 vjeç, pra si 70 në fillim dhe jeni pjesëmarrës në maratonat e gjithë botës, po tani të fokusohemi pak tek maratona e Tiranës. Po. Hera e parë ishte kjo për ju? Jo. Jo, jo. Më fal, vetëm diçka për parë. Mund ta afroni pak më shumë tek pjesa e mikrofonit, okay. Ja për të qëndruar kështu që keni. Po, po, po. Okej. Okay. Më mirë. Kem më zyrtar. Hera e sa të shpër ju kjo maraton? Unë kam marrë pjesë në gjithë maratonat e Tiranës. Mm-hmm. Sëpari herë ju falenderoj dhe do t'ju flas ja maratona ka fillu. Mm-hmm. Maratona e Tiranës është një event shumë i rëndësishëm, i cili për irë të vërtetës, nuk e ka historinë sot. Shqipëria ka pasur maratonet e veta, jo profesioniste të mëdhaja, po qysh në vitin 1924, maraton e parë që është bën në Shkodër. Sporti shqiptar ka qenë sport elitar, nuk ka qenë zi, ka pas talente të mëdhaja të sportit, si atletikë, voleybol, po kemi një histori shumë të fortë. Ka fort. Një histori deri në vitin 90, Shqipëria kishte një prezantim pozitiv edhe brenda vendit dhe jashtë vendit me sportistë të nivelit botror. Pas këtaj, me që unë jam thirrur për maratonin e Tiranës, pas këtaj, mas vitit 90, siç e dini, ndryshimet e mëdha që ndodhin në Shqipëri, i detyruan njerëzit të skuputen nga sporti dhe të merren punë. Unë kam lindur në Tiranë, dhe distanca midis sheshit që bëhet maratonat dhe shtëpisë që kam lindur është rreth 200 metra. Okay. Unë jam qendër Tirana, në zemër Tiranës, në arterin kryesor, aty ku gëlon jeta e vërtet. Në një lagje e cila ka qenë rrethuar me kinema, me teatr, me gjithë tjera tjera, dhe aty jam edukuar si fmi, edhe okay, sot jam 77 vjeç. Dhe keni shpirtin e vrapë, garuës. Natyrisht, vrapoj shumë, stërvitëm, i dua njerëzit, edhe profesor Shqipërinë ku do me klamur shqiptar. Maratona Tiranës është një event shumë i rëndësishëm. Maratona Tiranës ka një histori shumë të bukur. Për dëgjuesit dhe për seriozitetin e këtij emisioni, duhet t'i shpjegojmë që ta kenë qartë maratonin. Asgjë nuk bie nga qielli, gjithçka ndërtohet në tokë, nëpërmjet njerëzve të mirë, nëpërmjet instruktorëve, nëpërmjet pedagogëve. Maratona e parë ndërkombëtare e nivelit botror është bërë në 20 tetor të vitit 2012 nga Bashkia e Tiranës dhe okay. Klub Maraton Tiranë. Ne, ajo për arsye teknike që unë nuk do t'i komentoj, një maraton gigante që unë është filmuar në 5 pozicione nga televizioni shqiptar. Ajo maraton nuk pati sukses, e pati gabime teknike dhe jafi, organizata, jo nuk ishte para, po organizata botërore jafi nuk e pranoi, nuk e certifikoi. Okay. Pas kësaj Tirana fletë gjumë vitin 13, 14, 15 dhe në vitin 16 disa çuna progresist në bashki, bashkia e Zotit Beliu dhe bashkëpunim me Federatën e Atletikës dhe Komitetin Olimpik me Gjergj Rulin, Nikolin Djenizin dhe shumë eksponentë dhe me maraton dhe me shumë sportistë arritë të bëjë maraton e parë, gjysmë maraton e parë në 2016. Okay. Tiranë ka shar. Pas këtaj, ato çuna e mësuan zanatin, se maraton është zanat, është aktiviteti. E mësuan bën 17-ën, gjysmë maraton 18-ën, 19-ën, 20-ën, 21 ishte pauzë pandemisë. E tash bëri kthehemi. Po ishte dyshi, janë bërë 6 maratona. Ajo vitit 20-a ishte blokimi, ajo viti 21 u futë 42-shi dhe maratona 42 km u certifikua nga jafi nga organizata botërore atletike. Dhe sot bashkia ka një patent të vërtetë. Tash maratonet djeshme, e cila ishte në dy data të shtunën e dielën me disa eksponentët kategori, po pati të shtunën vrapim për paqen për të gjitha dhe të dielën maratonet e Tiranës u shpalos në mënyrë festive me një
Asnjë fantastike. Asnjë pamje e zymt, asnjë fytyrë e zymt, gjithë gëzuar, takoheshin njerëzit, përshëndeteshin dhe në orën 9 u filloi maratoni i Tiranës në një situatë shumë pozitive, me një organizim shumë të mirë, ku morën pjesë vrapues të mëdhej nga gjithë bota, rreth 40 vende të botës. Atë pikasin atletët serb, atletët kosovar, ukrainas, edhe mbi të gjitha, edhe ashtu siç e kam thujtë unë për kompliment perla e bardh Luisa Gay. Po, se më pyeti njëri pse fituesja e gares për femrat. Sepse mbretëreshat e sportit në botë janë perlet e zë.